Në kohën e stërgjyshësime, prona e familjes ju ka takuar vetëm burrave, dhe ajo ishte trashëguar vetëm nga djemt. Gjendja nuk ka ndryshuar shumë as në kohën e gjyshësime. Edhe atëherë, kjo ishte e gjithë pasuria që ajo mori nga familja saj kur u martua, dhe gjitha përmblidhet në një valigje. Në kohën e nënësime, gjërat kishin filluar të ndryshojnë. Për shkak të edukimit dhe punësimit, ajo ishte në gjendje që të ketë pronë në emër të saj, apo të ketë pronë në bashkëpunësi me babain tim. Megjithatë, ajo ende nuk kishte mundësi që të trashëgonte pronë. Tani, të drejtat e barabarta të grave dhe vajzave për të zotëruar dhe për të trashëguar pronë duhet të jenë të garantuara. Askush nuk mund ta mohojë të drejtën time për të trashëguar. Të gjithë jemi të barabartë. Unë dhe Akili kemi të drejta të barabarta. E kisha fjalën për pronën e trashëguar. E vërtet. Të drejtat e barabarta në pronë mundësojnë fuqizimin ekonomik të grave. Mbrojtja e këtyre të drejtave mundëson dhe siguron zhvillimin ekonomik dhe qëndrueshmërinë ekonomike të të gjithë. Të gjithë ne dhe Kosova është pranore me vajzat e saja. Ne kemi një legjislacion që garanton barazinë e burrit dhe gruas në trashëgimi dhe çdo pore të jetës, po punojmë fuqishëm që kjo trashëgimi të jetë e barabartë edhe në implementim në praktikë. Kushtetuta e Republikës së Kosovës garanton të drejtat e barabarta për të gjithë qytetarët e saj, pa dallim. E drejta në pronësi është e garantuar, si për burrat, ashtu dhe për gratë. Shfrytëzojini këtë të drejtë.